Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Jetoj me ish burrin tim dhe gruan e tij. Nuk kam ku të shkoj. Nuk e kam menduar kur se jeta ime do të kthehej në një kapitull që unë vetë e përjetoj, por mezi e besoj. Nëse dikush do ma kishte thënë disa vite më parë se do të zgjohesha çdo mëngjes në të njëjtën çati me ish burrin tim dhe me gruan e tij të re, do qesha me keqardhje. Por sot ky është realiteti im. Unë jam Anisa, 35 vjeçe dhe historia ime ka filluar të rrëzoj gur pas guri, derisa nuk më mbeti më asnjë gjë për të qëndruar në këmbë. Isha e martuar me Arionin për 8 vite. Nuk kishim pasuri të madhe, por kishim jetesë të qetë, një apartament me qira, një punë, një rutinë të zakonshme. Derisa humba punën, pastaj humba babain dhe mamaja u sëmur. Çdo gjë u rëndua mbi kurizin tim një herësh. Kërkova mbështetje tek Arioni, por ai u fto. Me shumë heshtje filloi të largohej dhe brenda atyre heshtjeve fshiheshin gjëra që nuk i dija. Një ditë ai vendosi të fliste. Nuk funksionon më, dua të ndahemi. Kaq, pas sqarime dhe pa arsye. Vetëm më vonë mësova të vërtetën. Ai kishte një tjetër, një vajzë më e re me një punë të qëndrueshme dhe me më pak halle. Ajo quhej Hera. Në një moment ku unë kisha më shumë nevojë për mbështetje, Arioni vendosi të ndërtojë një jetë tjetër. Kur firma ku punonte mbylli degën, ma pren dëmshpërblimin. Nuk mund të paguaja as qira. Mamaja që sapo kishte hyrë në një fazë të vështirë shëndetësore, u zhvendos tek motra ime në një fshat të largët të Tiranës, sepse unë nuk kisha as mundësi, as hapësirë. U përpoqja të gjeja punë kudo, lokale, call center, kujdestare fëmijësh, por pa një adresë të qëndrueshme dhe në gjendjen ku isha askush nuk më mori. Qeradhënësi më nxori për jashta. Ndënja të një shoqe për 2 javë, derisa ajo më tha me butësi që më vjen keq, po nuk mundem të mbaj më. Atë natë rash dakord me veten që do flija në makinën e kushuririt që ma kishte dhënë përkohësisht. Ishte 10 orë, ftohtë dhe unë po qaja pa zë, derisa një mesazh më erdhi në telefon. Ishte Arioni. Nëse nuk e ku të rish, erdhi koha të flasim. Më tha ai. U takuam në një lokal afër shtëpisë kur dikur jetonim bashk. Ai dukej shumë mirë, i qetë sikur s'kishte ndodhur asgjë. Më tha, e di që ke shumë vështirësi, nëse do mund të rish te shtëpia ime derisa të ngrihesh të këmbë. Më pas tha, te shtëpia jonë sigurisht, e imja dhe Erës. Era nuk ishte entuziaste, e kuptoj nga mënyra si më shikonte, por e pranoi. Ndoshta nga presioni i tij, ndoshta nga mëshira, ndoshta nga dëshira për të treguar se ishte më e mira. U futa brenda me një çantë të vogël me rroba dhe një lodër të vjetër të fëmirisë që e mbaja për fat. As salla e gjumit nuk dukej e imja, as kushina dhe as parfumi në korridor. Era kishte sjell botën e saj në çdo raft. Unë isha thjesht një hije. Zgjohesha pa zhurmëria e qetë, punoja në call center natën, flija ditën duke u përpjekur të mos bezdisja askënd. Ata qeshnin në kuzhinë, diskutonin, planifikonin pushime, të ardhmen. Unë rija në dhomën e vogël pranë balkonit në një hapësirë që dikur ishte depo. I dëgjoja si jetonin, si grindeshin, si pajtoheshin. Ndonjëherë ndihesha si në një qenie që shikonte jetën e saj nga jashtë, pa mundur ta prekte. Era përpiqej të sillej mirë, por tensionin e kishte në sy, sidomos kur Arioni më jepte ndonjë gjë për të ngrënë ose më pyeste nëse më duhej ndonjë gjë. Një ditë më tha, Anisa, nuk dua të keq kuptohemi, por kjo nuk mund të zjas shumë. Ne duam të ndërtojmë familje. Ngriva, e dija, por të ma thoshte ajo në shtëpinë ku dikur flija unë, sikur ma nguli një gozhd në stomak. U turfullova për ditë të tëra, por jo me ta, e kisha me veten time. Për herë të parë, pas shumë kohësh, fillova të mendoj. A do të rri këtu gjithë jetën? Do të rri në mëshirë dhe në hije? Një mbrëmje u ngrita, dola në balkon dhe pas qytetin. Mendova të gjitha gjërat që kisha humbur, gjërat që më ishin marrë, gjërat që kisha lënë, dhe vendosa të i rikthea vetes të paktën një gjë, dinjitetin. Gjeta një punë të thjeshtë si ndihmëse në një zyrë kontabiliteti.
Jo shumë para, por mjaftueshëm për një dhomë të vogël në periferi. Një mëngjes, kur ata po hanin të dy bashkë, dola në kuzhinë dhe thash: "Kam gjetur një vend ku të jetoj. Faleminderit për çdo gjë që bët, por tani jam gati të largohem." Era u shtang, Arioni uli syt. Nuk më përshëndetën me përqafim, as me urinë dhe as me keqardhje. Dola nga ajo shtëpi me një qese, por për herë të parë pas shumë kohësh me krenari. Sot, normalisht nuk kam shumë, nuk kam luks, nuk kam para shumë, por kam një dhomë time, një astëk timin, një dritare time dhe mbi të gjitha, më në fund kam veten time. Nuk jetoj më me ish burin dhe me gruan e tij. Jetoj me Anisën, dhe kjo është era e parë që ndihem e sigurt në jetën time.